Akademia e Studimeve Politike sapo ka publikuar një tjetër raport monitorimi mbi kufizimet e burimeve shtetërore në fushatën zgjedhore, ku brenda një muaji renditen 15 shkelje të kodit zgjedhor me akte normative, ligjore, vendime, urdhra dhe udhëzime nga qeveria dhe parlamenti. Drejtuesi i Akademisë Politike Rion Tase thotë se krahas vendimeve të shumta qeveritare në kundërshtim me kodin zgjedhor, janë edhe një seri veprimtarish elektorale të zyrtarëve të majorancës, si dhe përurime objektesh publike prej të cilave ata synojnë të përfitojnë politikisht. Marrin merita që ata nuk i takojnë, merita për investime infrastrukturore, të cilat nuk i kryen zyrtarit personalisht, por i kryen institucionin. Dhe ne kemi pasur edhe fushatën më parshme, kemi pasur shfaqje të dorëzimit të çelësave, të prerjes së qiritave, të cilat vetë publiku tashmë ka kuptuar dhe po i denoncon. Ka 29 kallëzime që janë kryer pranë KQZ-s për të marrë masa dhe ka nisur procedimi i parë ndaj një deputeti dhe një drejtori kadastrës, gjithashtu dhe çështja që është në shqyrtim për kryetarin e Bashkisë Tiranë. Vëzhguesit ato i vlerësojnë si shkelje të kodit zgjedhor, sepse ndikojnë qytetarët me falje detyrimesh, taksa etatime, rritje rrogash dhe pensionesh, punësime të reja në administratë dhe sjellin favorizim elektoral të partisë në pushtet. Bashkautori i raportit, juristi Yusuf Shehu, thotë se këto 15 akte ligjore nga qeveria dhe parlamenti bien në kundërshtim me nenet 91 dhe 92 të kodit zgjedhor dhe kanë ndikim të madh te elektorati. Kodi zgjedhor i konsideron akte të cilën nuk duhet të miratoheshin. Por kodi nuk parashikon se çfarë do ndodhë nëse këto akte miratohen. Ka parashikuar në vendimin numër 9 të datës 23 dhjetor 2020 që ngarkon me përgjegjësi kryetarin e kuvendit dhe sekretarin e përgjithshëm të Këshillit të Ministrave që të zbatojë vendimin në fjalë, po ashtu dhe dispozitat e kodit zgjedhor, por që realisht këta janë sekretari i përgjithshëm është pjesë e administratës së institucionit. Sipas autorëve të monitorimit, mbetet vetëm Komisioni Qendror i Zgjedhjeve që t'u kërkojë qeverisë dhe parlamentit të mos nxjerrin me akte të tilla në kundërshtim me kodin zgjedhor, si dhe të vazhdojë gjobitja apo ndëshkimi i zyrtarëve që ndërmarrin veprime të tilla, siç ndodhi me kryetarin e Bashkisë së Tiranës. Kjo është era e parë që kodi zgjedhor parashikon kufizime të tilla mbi përdorimin e burimeve shtetërore në fushata politike deri në 4 muaj para zgjedhjeve. Me afrimin e fushatës, muajin e fundit hyn në fuqi edhe kufizime të tjera më të rrepta që nga ndalimi i automjeteve dhe pajisjeve të tjera të administratës për fushatë zgjedhore të partisë dhe deri te ndalimi i lajkeve dhe shereve të nëpunësve për shefat e tyre gjatë orarit zyrtar. Për Zërin e Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.